një formacion prej 5 planetësh pritet të dekorojë qiellin e natës. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. 5 planetë do të rreshtohen në një linjë në fund të këtij muaji në atë që quhet parad ose shtrirje planetare. Për ata që ndjekin e eventet e qiellit, koha më e mirë për të vëzhguar momentin e rreshtimit të Merkurit, Venusit, Marsit, Jupiterit dhe Uranit do të jetë mbrëmja e së martës më njëherë pas perëndimit të diellit. Rreshtimet të tilla të planetëve shfaqen një herë në disa vjet dhe shumë prej mund të jenë të dukshme me sy të lirë edhe në zonat urbane me ndotje të konsiderueshme nga drita. Sa i përket eventit të fundit të Marsit, astronomët këshillojnë që të shkoni në një vend me një pamje të mirë të horizontit perëndimor më njëherë pas perëndimit të diellit. Kur vihet e perëndimit të diellit, shumë ngjyrëshe mbeten dhe qielli është kthyer në blu të errët, por ende jo i zi. Planeti më i lehtë për t'u dalluar do të jetë Venusi, i referuar shpesh si hylli i mbrëmjes, sepse është objekti më i ndritshëm në qiellin e natës përveç Hënës. Urani do të shfaqet afër Venusit, megjithse mund të jetë e vështirë të dallosh planetin e largët pa dylbi ose teleskop, përveç nëse shikoni nga një vend pa ndotje nga drita.